Përshëndetje për gjithë shikuesit tonë, në këtë javë rreth temave kemi zgjedhur një temë e cila ka të bëjë me trajnimin e kafshëve për adaptimin për nevojat në ambientet shtëpiake, problemet që i hasin pronarët me klysht kryesisht, me kafshët e reja që i marrin, disa mënyra të cilat janë më funksionale edhe disa këshilla që besoj do t'ja lehtësojmë këtë problematikë. Fillimisht duhemi me kuptu që në momentet e para kur një kafshë e kemi në shtëpi, po sa ta marrim, sidomos në ambientet ku më herët nuk kishim kafshë, është një ambient i ri dhe kafsha të cilën e kemi tani fillon të bëj, si të themi, nevojë të pakontrolluara në gjitha pjesët e shtëpisë ose banesës. Është kjo njëra prej arsyeve që shumë pronarë ditë e para mund të shprohen, sas që mund vjet deri te puna që kafshën e tyre ta japin për adaptim, t'ja japin dikujt tjetër se ju duket disi e pamundër që mund ta stabilizojnë dhe mund ta trajnojnë në ditët e ardhshme. Si hap i parë që duhet bëhet, momentet e para klyshin është mirë ta kemi në një vend të caktuar, para brenda për brenda shtëpisë apo brenda për brenda banesës, ta ketë një sistem, një vend ku ai është disi i kufizuar. Mund të përdoren kafezet e ndryshme, tipet bokseve, të cilat kanë hapësirë të mjaftueshme, ku ai mund të kalojë disa orë, si dhe duhet të orientohet në atë vendin ku ne dëshirojmë që ai ta kryejë nevojën. Nëse kafsha lihet e lirë, ai për disa minuta do ta markoj thuajse të gjithë banesën apo të gjithë shtëpinë. Për arsye se është ambient i pastërt, nuk ka pas kafshë më herët aty dhe roli i tij është që të tregoj se kjo tashmë është shtëpia ime dhe për këtë arsye do të na bëj problematik. Sa i përket nevojën së madhe apo fetësesit të kafshët është e rregulluar në mënyrë si të themi ritmike, ndodh kryesisht pas shujtave apo pas racioneve ushqimore. Çka do të thotë se ne nëse e ushqejmë një klysh në orën 9 apo në orën 10, 15 deri 20 minuta pasi ai e mori ushqimin, racionin e mëngjesit, ne duhet ta dërgojmë në vendin ku ai do të kryejë nevojën. Për arsye se gjatë kësaj kohe qeni apo klyshi pastrohet, lirohet nga ajo çka kishte në traktin trec. Ndërsa shujta të cilën e mori vazhdon 2 deri në 4 orë, mbarësisht nga lloji i ushqimit, nga sasia, nga organizmi, vazhdon 2 deri në 4 orë tretjen. Ekzistojnë edhe metoda tjera cilat mund blihen apo mund të sigurohen pajisje speciale, njihen si training pad, domthonë që mund të themi pelena trajnuese, si dhe sprejna të ndryshëm të cilat janë me përmbajtje të urinës dhe janë si atraktor. Është e rëndësishme që kafshët që jetojnë në banesë deri sa kalojnë një moshë 5 apo 6 muajshe, është obligative ta kenë një tualet brenda për brenda banesës. Nëse është problematike në hapësirën e brendshme, atëherë duhet t'u sigurojmë në ndonjë balkon apo korridor. Masi kalon kjo moshë me afrimin me rritjen e shëtitjes dhe mundësisë që kafshat e nxirret jashtë sa më shpesh, gradualisht fillon të përmirësohet. Ndërsa për kafshët të cilat pronarët kanë shtëpi, kanë obor apo kopshte para tyre, nuk është shumë e preferuar që ata të fillojnë të kryejnë nevojë edhe brenda për brenda shtëpisë, sepse kjo prezenca e oboreve, kopshteve ja u lehtëson. Gjithmonë pronarët që bëjnë trajnim duhet ta shpërblejnë kafshën e tyre momentin që ai bëri veprimin cilin këta dëshirojnë ta bënte. Te macet është diçka krejt tjetër, është shumë e lehtë, sepse macet kanë tualete speciale dhe e bëjnë vetëm në tualetet e tyre. Edhe te macet nuk duhet t'u largohen ditë e para, momentet e para që shkon kotelja në shtëpi, tualeti duhet të jetë prezent
pak metra nga vendi ku rrin macja. Nëse macën e kemi në dhomën e ditës, ne tualetin mund ta vendosim maksimalisht në korridor, mirë po jo në një dhomë tjetër, apo ta dërgojmë në banjo ose ta nxjerrim në balkon, sepse prezenca e disa mureve ja vështirëson qasjen dhe medomos do ta bëj nevojën jashtë tualetit. Është e rëndësishme se tualetet dhe zalli apo cat litter që përdoret për to përmban aromë e cila i tërheq macet dhe i drejton për ta kryer nevojën në këtë vend të caktuar. Kemi shpesh herë pyetje ose pronarët ankohen se qeni i tij apo klyshi kryesisht ndodhet klyshet bën një veprim i cili është bukur i çuditshëm, për cilin ata dhe lexojnë ose konsultohen ose kanë dëgjuar prej njerëzve më hershëm që kanë pas kafsh, fillon ta merr si ushqim nevojën e vet. Me pas kujdes te këto raste, me përcjell, me tentu me denu në ato momente kur fillon ai ta bëj atë veprim, është deri një masë e shpjeguar, nuk është bukur shumë deri në detaje se pse kafsha mundet me bë një veprim tillë. Normalisht që është e pa sjellje e keqe, është e pahishme për pronarin kur e shef, po mendohet në rastet kur kafsha merr sasi të mëdha të ushqimit, nuk arrin ta tret këtë ushqim, mëna për mëna organizmit të tij, ta zom nëse një klysh i moshës 2 apo 3 muajshe e ka racionin ushqimor 40-60 gram, dhe nëse ne jemi vonuar mundohemi ta kompenzojmë vonesën tonë edhe i fusim edhe disa gram më tepër ushqim, ta zome arrim 100 gram, normalisht që dikun një pjesë 20-30 apo 40% e këtij ushqimit do del si e patretur. Momentin që do del si e patretur, kafsha kur e liron me feces, ndëgjon aromë dhe e ngatëron situatën, mendon se ka të bëjë me ushqim. Atëherë fillon me hangër. Kjo nuk guxon me ndodh. E dyta mendohet që vjen si pasojë e problemeve ndryshme, të cilat janë traktin trec, ku nuk bjen deri te tretja e mjaftueshme e lëndëve ushqyese, dhe gjatë formimit të masës fecesit mbesin lëndë ushqyese. Prapë edhe te kjo kafsha e ngatëron me anë të nuhatjes, prapë mendon se ka të bëjë me ushqim. Si zgjidhen këto, kryesisht janë dënimet aty për aty, është përcjellja që duhet të bëhet, është kujdesi me racionet ushqimore, gramazhet e caktuara, shujtat racionet janë në kohën e caktuar. Nëse vazhdon, ka produkte speciale, të cilat blihen dhe i jepen me ushqim, tableta, por mund të përdoren edhe thelbi i hudhrës. Mund shkohet me një sasi të vogël në ushqim për disa ditë radhazi dhe pas 4-5 dite si problem me njanohet.